Përshëndetje të dashur nxënës. Po takohemi sot në lëndën e diturisë me përsëritje nga klasa e dytë. Do përsëritim elektricitetin dhe sistemin diellor. Në shtëpitë tona kemi pajisje të ndryshme që punojnë me energji elektrike. Ja disa prej tyre: lavatrice, hekur, lavastovilje, tharse, plokësh, fshesë me korrent, sob, tostier, mikroval, ngrose uji, televizor. Të gjitha këto pajisje punojnë me energji elektrike. Kemi dhe pajisje të tjera që punojnë me bateri. Celular, elektrik dore, telekomand, lodra të ndryshme, mjete pune, e në kuzhine. Këto punojnë me bateri. Elektriciteti që kanë baterit është shumë i vogël nga rryma elektrike, nga elektriciteti në rrjet. Do ndërtojmë një qark elektrik. Për të ndërtuar qarkun elektrik, ne da duen disa element. Na duen bateri për rrymën elektrike, për elektricitetin, na duhet teli përçues që do përcjelli energjin, na duhet një çelës që do takojmë dhe të stakojmë qarkun, na duhet dhe llamba. Bëjmë ndezjen e saj. Shikojmë qarkun elektrik. Si e kemi formuar? Kemi lidhur llambën, çelësin dhe baterinë me anën e dy telave përçues. Llamba këtu nuk është ndezur. Pse? Qarku elektrik këtu është i hapur. Që llamba të ndizet, rryma duhet të jetë e vazhdueshme. Qarku duhet të jetë i mbyllur. Kemi mbyllur çelësin dhe llamba na ndizet. Pra këtu kemi qark të mbyllur. Rryma elektrike përçohet nga baterit tek llamba. Vazhdojmë me orën tjetër. Toka dhe hapësira. Përsëritje në kësaj ore. Hapësira përreth është e pafundme dhe përbëhet nga galaktikat. Galaktikat përbëhen nga miliarda yje. Dielli ynë, toka ku jetojmë, yjet e tjera dhe hëna janë pjesë e një galaktike të vogël që quhet rruga e qumshtit. Është pjesa më e ndritshme. Sistemi diellor. Sistemi diellor është i përbërë nga planet, hëna, satelit, asteroide dhe kometa. Sistemi diellor ka në qendër diellin. Dielli është një yll gjigant. Është i përbërë prej gazeve të nxehta, prej gazesh të nxehta ose të zjarrta. Ne marrim prej diellit dritën dhe nxehtësinë. Përreth diellit rrotullohen 8 planetë. Ato janë Mërkuri, Afrodita ose Venusi, Toka, Marsi, Jupiteri, Saturni, Urani dhe Neptuni. Plutoni që shohim këtu është quajtur planet xhuxh. Herë duket dhe herë zhduket në orbitën përreth diellit, nga që është shumë larg. Toka rrotullohet rreth vetes dhe rreth diellit. Thamë që planetët rrotullohen rreth diellit në mënyrë eliptike. Ashtu rrotullohet edhe Toka. Pra Toka është planet, planeti ynë që rrotullohet rreth diellit. Gjithashtu Toka rrotullohet edhe rreth vetes. Kur Toka rrotullohet rreth vetes, na formohet dita dhe nata. Pra Toka bën një rrotullim të plot rreth vetes për 24 orë. Kurse rreth diellit, rrotullimi i tokës bëhet për një vit. Toka rrotullohet në mënyrë eliptike rreth diellit për një vit. Për gjatë këtij viti na formohen stinat. Ne dim, pra mësuam që dielli është në qendër dhe toka rrotullohet rreth diellit, pavarësisht se na duket sikur dielli rrotullohet. Toka rrotullohet rreth diellit dhe ne shikojmë
që toka, diellin e shikojmë në pozicione të ndryshme, pra tregon që toka I tregon diellit herë një faqe dhe herë tjetrën. Shikojmë rrotullimin e tokës rreth vetes dhe rreth diellit. Shikojmë tokën që rrotullohet. Në rrotullimin që kryen ajo, rrotullohet rreth boshtit të vet, bën dhe rrotullimin rreth diellit. Si tham, toka rrotullimin rreth boshtit të vet e kryen për 24 orë, pra na formohet dita dhe nata. Dhe shikojmë rrotullimin e tokës rreth boshtit të vet. Herë kthejmë një faqe drejt diellit dhe herë faqen tjetër, një faqe kemi të ndritësuar, kemi ditë dhe faqen tjetër që është në pjesën e pasme është e rrësirë. Dhe rrotullimin rreth diellit e kryen për një vit. Kështu na formohen stinat, sepse herë largohet një pol dhe herë afrohet. Kështu formohen stinat. Kemi stin të ftohta dhe stin të nxehta. Lëvizja e hijes. Gjatë lëvizjes së tokës, pozicioni I diellit ndryshon. Të gjithë trupat që pengojnë dritën na formojnë hijet. Hijet ndryshojnë në gjatësi gjatë ditës dhe kjo varet nga pozicioni I diellit. Sa më larg të jetë burimi I dritës, aq më gjatë është hija, dhe sa më afër burimi I dritës, më e shkurtër hija. Shikojmë këtu pozicionin e diellit në mëngjes dhe në mbrëmje, pra në perëndim kemi hije më të gjata, në drekë kemi hije më të shkurtër. Dielli I lëshon rrezet pingull. Ja shikojmë hijen e kësaj peme këtu. Shikojmë burimin e dritës, është dielli. Rrezet pengohen nga pema dhe formohet hija e pemës. Ky ishte mësimi për sot. Faleminderit. Miru pafshim.